Ministri Energjetikës Damian Gjiknuri ka inspektuar investimet në hidrocentralin e Vaudesit, a i pa nga afër punimet e bëra për rritjen e sigurisë të digave, por edhe për rritjen e eficiencës e prodhimit e energjisë elektrike. Në fjallën e ti, Gjiknuri u shpresë se mirë menajgjimi sistemit energjetik, si edhe dhe investimet në këtë sektor, ku tashmë kemi një situatë shumë të mirë të prodhimit e energjisë. Një investime shumë të rëndësishme të bëra kryesisht me fondet donatorës, por dhe me fondet e korporatës elektroenergjitike shqiptare për shkak të përmirësimit financiar që ka pësuar dhe kjo kompani si dy kompanit e tjera të sektorit elektroenergjitik. E kemi thënë që për herë të parë në vitin e fundit të treja kompanit e sektorit elektroenergjitik dolin me bilanç pozitiv dhe për shkak të bilanç pozitiv u shlyen gjitha detyrimet borxhet ndaj hidrocentraleve private dhe njëkohësisht po bën mundur edhe investimet për përmirësimin e infrastrukturës. Nga ana tjetër, besoj për shqiptarët është me interes të dihet që edhe situata hidrike ka qenë pozitive kohët e fundit. Aktualisht kota në Fierz është mbi 285 metër, gjë që jep garanci për furnizimin e vazhdueshëm me energji elektrike dhe mund të themi që edhe në muajin e vitin nuk do të kemi asnjë lloj problemi me prodhimin e energjisë nga ana e korporatës elektroenergjitike shqiptare, e cila është gjeneruesi kryesor i energjisë në këtë vend. Gjiknuri shtoi se sa i përket nivelit të ujrave në Kaskat, nuk ka rrezik për shkarkime dhe se çdo gjë varet nga mirë menaxhimi dhe rritja e prodhimit. Gjithmonë kemi thënë, meraqet nga shkarkimet ekzistojnë, por po ta shikoni dhe po të ktheheni historisë këtyre 3 vjetëve, gjatë kohës së mirë menaxhimit do ta thoja. Në këtë periudhë, nga menaxhimi aktual i Keshit, apo pse mos ta themi nga qeveria shqiptare, nuk kemi pasur përmbytje nga hidrocentralet. Jo se këto nuk mund mos ndodhin, por e kemi thënë që për shkak të mirë menaxhimit dhe respektimit siç duhet rregulloreve dhe jo ndërhyrjeve telefonike si më parë nga zyra e kryeministit që shkarkoni, shisni energji, për arsye që dihen dhe që shpesh ishin baza ose të themi ishte shkaku kryesor pse ato përmbytje ishin pa kontrolluara, në këto vite nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur sepse janë mirë menaxhuar siç duhet ata sedhet, është zbatuar siç duhet rregulloreja dhe unë besoj që në kushte të prurë të mëdha deri diku dhe të parashikueshme, por edhe ato që mund të jenë disi prurë të mëdha jashtë normalis, ne do të jemi në gjendje që ta menaxhojmë mirë Kaskadën duke mos shkaktuar përmbytje tek zona e Nënshkollës. Në tre hidrocentralet e Kaskadës së Drinit, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka investuar një shumë prej 9.5 miliard lek, prej të cilave 1.9 miliard kanë shkuar për hidrocentralin e Vaudesit.